Përshëndetje, mirë se erdhët në një tjetër video të kanalit tim. Unë jam Igena, për të gjithë ata që nuk më njohin, dhe që do ju ftoja të bëni subscribe, dhe pse jo të shikoni të gjitha videot e mia. Atëherë çfarë do të tregoj unë sot? Sot kam vendosur t'ju tregoj tre histori të lumtura, tre histori të sikletshme dhe tre histori të frikshme. Atëherë po e nis me të lumturat, më pas do të kaloj tek historitë frikshme dhe më pas ato të sikletshme. Filloj me të lumturat. Atëherë një nga historitë mia më të lumtura, normal ka qenë dita kur kam marrë vesh që do të bëhem mami. Atë ditë ka qenë një lumturi shumë e madhe, nuk di si ta shpjegoj. Jam lumturuar vërtet pa fund dhe besoj që kjo do jetë deri në fund të jetës time historia më e lumtur. Për këtë kaq mund t'ju tregoj sepse unë të gjitha i kam treguar tek një video tjetër që do ja ulë këtu. Historinë, domethënë se si e kam marr vesh, përfshirë edhe një histori tjetër të dhimbshme të jetës time, por që historitë e dhimbshme nuk kam zgjedhur që t'i tregoj tek videoja e sotshme. Kështu që shikojeni. Tjetër ditë e lumtur e jetës time ka qenë kur kam takuar për herë të parë bashkëshortin tim burrin. Ne kemi pasur lidhje në distancë, do të thënë kemi ndonjëherë shumë pa u takuar. Flisnim, gjithsesi unë historinë do ta tregoj se si jemi njohur, sepse do të bëj një video me burrin që e kemi bërë. Kështu që kush nuk ka bërë subscribe, ta bëj direkt, sepse shumë shpejt do të vi një video me atë. Dhe ne gjithashtu do të bëjmë një video tjetër të dy, ku do të tregojmë dhe historinë si jemi njohur, prandaj sot unë po e bie pak shkurt. Dhe ka qenë dita kur e kam takuar për herë të parë, pas besoj 6-7 muaj që flisnim, dhe jam lumturuar pa fund atë ditë, sepse mezi e kam pritur, seriosisht. Një tjetër histori e lumtur e jetës time është kur kam marrë Kikon. Atëherë edhe historinë e Kikos unë e kam treguar, dhe u le dha atë këtu lart. E kam marrë në Vlorë dhe atë ditë që kam shkuar e kam marrë dhe kur e kam mbajtur në krah, ka qenë seriozisht një moment shumë i lumtur për mua. Dhe po shikoj këtej sepse Kikon e kam këtu. Ja u tregoj sepse e di që e keni qef edhe ju. Kur e kam marrë në shtëpi, sepse vërtet kisha nevojë për një mik, dhe ku ka mik shok më besnik se qeni. Nuk ka. Dhe kjo ka qenë një nga momentet e mia më të lumtura. Pastaj ka dhe plot momente të lumtura, por që ndoshta do i tregoj në një video tjetër. Të herë do të kalojmë tek momentet e frikshme. Ka nisme më të frikshme. Historia ime më e frikshme është kur një natë që unë besoja se isha zgjuar, por që në të vërtet kam qenë në gjumë. Dhe kush e ka përjetuar këtë, besoj më kupton shumë mirë. Në gjumë, ndodhë që ti mendon që je zgjuar, por ti në fakt je në gjumë dhe duket si kur dikush të shtrëngon në gryk edhe trupin sa nuk mundesh as të lëvizësh, as të flasësh. Do me thënë, ti mendon bën të flasësh, të ulërasësh, të tregosh që diçka po të shtrëngon, që të lirojnë, por nuk mund të flasësh. Dhe kur jam zgjuar, kam djerë një frikë, një tmerë, që nuk e di, kam qenë e shokuar, kisha frikë më pas të flija vetëm, me gjithë se kjo më ka ndodhur kur kam qenë me njerës në dhomë. Kur kam lexuar më pas, kam parë që kjo quhet paralizë gjumi dhe në të vërtet ti je në gjumë, por të duket si kur je zgjuar. Mos u frikësoni, sepse nuk është asgjë, pastaj më ka ndodhur edhe shumë herë të tjera, gjë që jam friksuar përsëri, por që pak më ndryshe. Kushte herën e parë, ka qenë një tmerr, një frikë që nuk di si ta shpjegoj. Tjetër një histori e frikshme. Kishim shkuar në
golem, unë, buri dhe motra. Tani, me që se buri do të shkonte në punë dhe i duhet që të ktheheshe më shpejt, ne tham i këti se ne porim edhe 2-3 orë dhe më pas vim vetë me fugon, me autobus, taksi, çfarë të gjenim. Mirë, ikën ai, ne rrim edhe 2-3 orë dhe qohemi të ikim. Prit e s'ka, kalonin fugona ishin plot, kalonin autobusa plot nuk ndalonin. Dhe ne ngelëm aty. Deri sa gjetëm një fugon që na çoi deri në Lushnje. Kush është nga Thierri ose nga zona këtej, besoj që e di, tek rreth rrotullimi i kolonjës. Aty ngelëm dhe filloj po erej. Tani rrugës u takua me dikë, me një burrë që ishte dhaj nga Thierri, që kishte ngelur e dhaj si ne, nuk po gjente. Dhe tha, vetëm ajo gjë që mund të bëjmë, tha, është të bëjmë autostop, sepse s'kemi çfarë bëjmë tjetër. Ndërkohë që unë nuk doja të shqetësoja burrin, dhe thash në qoftë se nuk do gjejmë, atëherë do ta marr, ta lej punën dhe të vit na marri. Besoj që rruga që aty deri në Thierr është rreth gjysmore, nuk është shumë. Dhe bëri autostop ai burri. Nuk kaloi shumë dhe ndaloi një makinë. Brenda ishte një burr dhe kur u futa në makinë bashkë me motrën, ishte një tmerr, ajo makina bante një erë të keqe, sa mua më duke se bante era, ju e kuptoni, sepse nuk e di nëse mundem ta them këtu në kanal. Dhe filloi t'i thoshte atij burrit tjetër që na kishte bashkuar rruga, që ti përfitove nga këto, i tha, që do me thënë ne jemi femra dhe na ndalojnë për të na marrë. Gjyshë unë po dridhesh a i gjitha, edhe motrës në fakt në që pëse a përmën të historia me sigur që do të afuti te këto historit e frikshme, një nga më të frikshme. Të rrugës kam qënë duke u dridhur nga frika, deri sa arritëm në të hyrë të Thierrit, gjyshë unë e kam shpinë në qendër, por i thash, ndaloj, i thash shumë faleminderit sepse këtu e kemi shpinë. Dhe sa kam spritur nga makina, o zot jam qetësuar, ka që një tmerr i papar. Shumë e frikshme. Tjetër, do t'ju tregoj një histori tjetër të frikshme, po kjo ka ndodhur para shumë vitesh, shumë. Kur unë mund të kem qënë base 10-11 vjeç. Unë kam jetuar në fshat, sepse nëse nuk e dini akoma, unë jam nga Korço, po jam e thejuar këtu, e martuar, sepse më kanë ngelur e thejuar, jam e martuar këtu, në Fierë. Dhe në Korç kam jetuar në fshat. Dhe ne, afër shtëpis, do me thënë, afër, kemi pasur hallon, motrën e babit. Dhe një natë, kishte shkuar shumë vonë, gjë që dyqanet ishin mbyllur. Dhe ne na mbaroi buka për të ngrënë darkë. Dhe unë me mamin tham shkojmë nga halloja dhe i marrim pak bukë sa për të ngrënë darkën. Ne shkojmë me mamin, marrim bukën dhe kur po ktheheshim, rruga ishte errësirë, normal si rrugë fshati në atë kohë, sepse tani ka ndryshuar çdo gjë. Rrugës na del dikush për para dhe thot, hajde këtu, hajde. Dhe në atë kohë me mamin jemi të merruar aq shumë sa ikëm me vrap për të ikur përsëri për të kthyer tek shtëpia Hallos, dhe buka ndërkohë fluturoi në lum. Por ka qenë një histori shumë e frikshme, sa akoma kur e kujtoj më vjen frikë. Dhe më pas morëm bukën dhe na shoqëroi burri Hallos deri në shtëpi, por nuk e morën vesh kur se kush ishte ai që na trembi, na kalli datën atë natë. Dhe kjo tjetër, do të kalojmë tani tek historitë e sikletshme. Atëherë, po e nis me historinë e sikletshme që më ka ndodhur tani së fundmi,
Shkua me burin, tek dyqanet me 1 euro, ju tash me dini që mua më pëlqen të shkoj aty, s'është nevoja ta them. Dhe shkuam, mbaruam punë, morëm çfarë kishim për të marrë. Dhe ndërkohë makinën e kishim parkuar afër dyqanit. Dhe ndërkohë dalim nga dyqani, unë në fakt nuk e pash burrin se ku afrua, direkt pash një makinë përpara. U duk si e jona, hava derën, vetëm kur he sytë dhe shikoj se ditjet ishin komplet tjetër. Ndërkohë e kisha hapur derën pas se dilje dhe ngrita kokën, kur shikoj burin tek makina tjetër. Në të qindën e sekondit, kam pëllur derën, kam këthyrë kokën njërë këshu se mos më kishte parë i zoti makinës, dhe kam ikur me vrapë, e tërpruar, aqë në siklet isha se mos më kishte parë i zoti makinës që ju futa në makinë. Në fakt nuk u futa fare, por e hapa derën dhe sa do ulesha. Dhe këtë ma kam bajtur burri atë ditë, kanë gjithë ditën si u fute në makinë, si nuk e marrë në makinë, se në fakt nuk mbaj mend as targas fare. Kjo ishte një histori e sikleshme, që jam ndjerë vërtet shumë në sikletë. Pastaj një tjetër histori e sikleshme është kur dhe kjo ka ndodhur para shumë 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 vitesh, kur kam qenë në shkollë, besoj në gjimnaz duhet të kem qenë. Dhe po ktheheshim nga shkolla bashkë me një shoqe. Në qoftë se ajo shoqja e mban mend këtë dhe po shikon këtë video, të më komentoj poshtë. Dhe ishim duke bërë muhabet dhe nuk e di se për çfarë po flisnim, por që unë nuk e kisha mendjen te rruga. Dhe ndërkohë ja kam futur një shtylle me kokë, po aq shumë sa më morën mend. Tani e keqja ishte që nuk kisha hallin se u vrava. Halli im ishte se mos më pa njeri që a futa shtyllës me kokë. Dhe kam qenë shumë në sikletë, sa të rrugës ikja dhe shikoja në qoftë se më kishte parë dikush të po qeshte me mua. Kjo, pastaj një tjetër histori e sikletshme, është përsëri nga gjimnazi. Kemi qenë në një mbrëmje, quheshin në shkollë, sepse ato bëheshin ditën, por gjithsesi kështu ishte emri. Dhe kemi qenë në lokal dhe shoqja ime e ngushtë, po një shoqe tjetër, jo kjo e shtyllës, më ka hequr kariken dhe unë kam rënë në mes të lokalit. Dhe imagjinoj të gjithë duke më parë mua, ka qenë një tmerr, asaj shoqes nuk i kam folur për një kohë të gjatë që më turproi. Dhe tani, çfarë do thoja unë? Kam marrë këtë dhe bëj zhurmësh. Sepse ju keni nevojë të dëgjoni zhurmë sipas meje. Tani çfarë do thoja unë është që nëse ju doni, mundeni të më dërgoni një Instagram, do ja ulë këtu histori tuaja të sikleçme, të frikshme, të lumtura, dhe unë do të bëj një video ku do i lexoj të gjitha, ose mundet të më lini në koment, që mund të bëj një video me histori tuaja të sikleçme, frikshme dhe të lumtura. Sepse i ngatroj. Dhe kaq. Tani shpresoj që video t'ju ketë pëlqyer, dhe pse nuk e di se sa ka dalë. Tjetër është që do ju thoja që me këtë veshje ose do më keni parë ose do të më shikoni. Sepse është e njëjta ditë ku un kam bërë video me burrin. Kështu që ju bëni subscribe, mos harroni dhe ne si gjithmonë do të shihemi në një tjetër video. Mirupafshim.